Kënaqësitë ja shtrëngoi dorën presidentit Donald Trump, ka shkruar ministri i jashtëm i Kosovës Bergjet Pacolli në Facebook, duke postuar një video amatore që tregon momentin kur ai shtrëngon dorën Kalimthi, kreu të shtëpisë së bardh. Pacolli ka postuar në Facebook edhe një listë gjatë me takime me lider të ndryshëm. Krye diplomati kosovar përmend dhe takimin sipas ti domethënës me kryeministrin e Marokut Sadeddin Othmani, por ky fundit ka mbajtur një qëndrim të ashpër duke reaguar në Twitter. Gjatë pushimit me delegacionin tim, një zotëri nga Kosova na u imponua me prezencën e tij. Ne nuk kemi diskutuar marrëdhëniet bilaterale, as vazhdimin e kontakteve. Pozita e Marokut është e njëjtë. Maroku nuk e njeh Kosovën dhe nuk ka marrëveshje me të. Por ministri i jashtëm është bërë edhe protagonist një incidenti me kryeministren e Serbisë Ana Brnabić. Teksa ndodheshin në ambientet e organizatës së Kombeve të Bashkuara, ai ka përshëndetur kryeministren serbe, por Brnabić e ka pyetur Pacollin se ku e kishte marr lejen për të hyrë brenda ndërtesës së OKB-s, ku Kosova nuk është antare. Pacolli është përgjigjur duke i thënë: "E kam marr nga ju." Brnabić më pas është përgjigjur me fjalët: "Po të pyetesha unë," duke lënë të kuptohet se nuk do të jepte asnjëherë leje Pacollit nëse do të varej prej saj.